Qëndrat e kontrollit teknik të automjeteve rifiluan punën në datën 14 prill. Fillimisht ky shërbim u ha për mjetet e transporti dhe shpërndarjes së mallarëve e furnizimeve, të cilët kishin edhe lejen për të çarkulluar. Këtë të hënë u hap edhe për mjetet e tjera, pasi lirimi i masave përfshiu transportin brenda qarqeve. Si asnjëherë më parë, drejtuesit e mjeteve dhe kompania që ofron këtë shërbim ishin në masa mbrojtëse të pajisur me maska, doreza dhe ruajtje të distancës fizike. Drejtuesit e mjeteve thonë se pas lejimit të çarkullimit kanë ardhur nga zonat e malcisë së madhe për të kryer kontrollin fizik të mjeteve, ndonse ishte i shtyr prej disa javësh. Për zotin i ka një orë, më thonë drejtën. Ta o situata e kësaj, kërëvëtës, gjo normal është, edhe vjetë si s'ka kënë kjo në këna pritë, dhe i masim jetë. Ke pas datën aktualisht, apo ishte shtyrë edhe për shtyrë? Jo, ishte shtyrë, ja, dhe ditë, po si shte problem. S'ka si s'ka, gjo bas gjo, të ndrejtë. Nga Shkodra, apo kënë? Ne jam i mërësi s'ka, dhe i kuplikut. Sa të liru dhe i levizje, ndër... Presojmë të hapet gjithë shka. Se ti, bërë, dhe shka hapet gjithë shka. Ja, kam me prenotim, dhe se jam të. Nga jorë. Gjysore. Ishtë datë ato shtyrë për shkak sikos? Pa, e kena shtë një fje për shkak situatës. Malësia. Malësia. Pa. Sot hapja e levizjes ndërmjet zonave brenda qarkot, sa i ka letësuar, le të themi pak a shumë? Tena s'ka një kuë fërët, se punë e fëmijëve shkollë s'ka një kuë, se për tjerat punë në shatë. Autoritetet sqarojnë se për çdo makinë duhet të rezervohet kontrolli në qendrën që i përket zonës së tij të regjistrimit, ku kërkohet të plotësohet detyrimisht në fushën e emrit ose mbiemrit edhe numri seriali i pullës së taksës vjetore të paguar. Drejtuesit e mjeteve të paraqiten me maskë dhe doreza dhe të kenë në kabinë solucion dezinfektues për sipërfaqet e brendshme të kabinës. Xhamat anësor të lihen gjysmë ose plotësisht të ulur, rregulla që mbeten në fuqi deri në tej kalimin e kësaj situate të pandemisë COVID-19.